Binjakët e njohur Donaldi dhe Romeo Veshaj kanë ndarë disa video të veçanta në Instastory. Arsyeja sepse ata janë parë të emocionuar është se disa fansat e tyre kanë bërë dhurata për moderatorët. Teksa binjakët i hapin dhuratat, shprehen se këto janë shumë të rëndësishme për ata, pasi që nuk marrin shumë dhurata nga ndjekësit e tyre. Ju rikujtojmë se Donaldi dhe Romeo së shpejti do të fillojnë transmetimin e emisionit e tyre të titulluar me lërë të flasë, pasi që kanë filluar edhe xhirimet.